A po kupton, çdo sulm e ku marrë për një me shumë personal. Çdo ofendim e ku marrë shumë afër zemrës, çdo Mirë, nuk e di kum qa dit më me bën- dallu. E di qa më bën përshtypje mua, ti ke kaluar një jetë shumë të vështirë. Po. Ke pasur nga ato traumat edhe goditjet e tronditjet që jo aq shumë, po një me kalu, një fëmi edhe mund t'i ndryshoj jetën, mund të marrë rrugë të keqe, mund mos ta kaloj dot. Ti ke pasur rresht, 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 rresht. Dhe kjo mendoj që të ka bërë shumë të fortë. Përderisa ti ke dal kështu, se mund të dilje e droguar, mund të dilje e rrugëve, Edhe jam mund të, shumë do me thënë ka, krenare, po. ka plot nga traumat që kalojnë, që nuk e kanë forcën edhe përfundojnë keq. Amo fiks që kjo është që shtu i kum kalu edhe senet e mia, ma shti hala ma zi, po që kjo është pjesa që unë gjithmonë them që e vlerësoj të vetja, që pa marrë parasysh çka më ka ndodhur në jetë, ajo ndishmëria, pjesa e ndishme nuk më ka hup kurrë, ajo butësia, ajo edhe ndërkohë është pjesa që e du mas shumë të vetja, po edhe ndërkohë pjesa që e urrej mas shumë të vetja, dhe është një gjë hyge që pasha Zotin e kum cek shumë shpesh edhe këtu mrena, sidomos në biseda me Lundrimin. Prandaj e mora shumë personale se unë shumë shpesh kum kajt edhe kum thonë jo po më vjen inati, s'po du me kajt, s'po du me kajt. Po ti je shumë e kjo fortë jo edhe në mone. debate, edhe në do me thënë, kur mbrohesh, Po, ti je unë e shumë di, e fortë. unë jam shumë ma fortë kur vjen si mund puna të jesh me kaq e mbrojt. fortë këtu, edhe pastaj ti jesh kaq e Hyge, brisht në anën tjetër. Lodhet njeri dikur, për një me kam tu e mbrojt veten edhe tu e justifiku veten e vetë, edhe në momentin që dy njerëz që për një me të kanë qëndru mas afërti, vinë edhe të kthehen kundër edhe në ndyshim, 3 muaj ditë që ki rejt, që Kundër, ki s'janë nejti me kthyer. ta. Urdhna? Nuk t'janë kthyer kundër. Jo, shpinën ma kanë kthy se vallaj për një debat me Dolqen ja ka nis me dyshu në komplet raportin e këta po thonë nuk të kena thonë fake. Jo, ju nuk e keni thonë, po dyshimet e ju ja ku kanë dojsht me dalë. Ku janë dalë ato dyshime? Unë e mashtruse, unë e gënjeshtare. Mirë, sepse Ku Dolce tha dalin ca ato? gjëra që ishin për t'u vënë në dyshime. Po, Elena. veç një sekond, po ku dalin Dhe këto dyshime? Këto Fakti që dyshime ajo dalin fjalia e thënë, doli e vërtet, e do të bunit thot, merr tjetër prap tingëllim nuk çdo e gjë që thot ndryshon- Dolce. Prap nuk e ndryshon faktin që nuk ja kum thonë me atë tendencë, edhe prandaj nuk qëndrojnë sene që ajo mi ka thonë femën e fliq, femën e paftyrë, sene që i ka thonë nuk qëndrojnë për mu. Se fakt, realiteti pse ja kum thonë Ludës edhe tendenca qysh ja kum thonë, mos bani hajgare. E kom shumë seriozisht. Nuk jam këtu që një javë ditë. Për me menu realisht që unë ja kum thonë, që ashtu si ja kum thonë Klodit që kom pëlqim për ta, edhe po quna m'ja thonë Unë nuk mund ta Ludës. them atë, se nuk jam futur në mendjen tënde, po them situatën, si u pa dhe si. Edhe Ludu e din shumë mirë që nuk ja kum thonë me tendencë, po që. Une, kisha mujt me shfrizu këtë javën. E te e kishi bo. Se e Vallaj ki bo. Ludu, unë E jam ki bo. konsideru, E ki bo. unë jam konsideru E ki bo. në prime, më kanë thonë bravo që nuk e ki shfrytzu situate, nuk jam Por kon mu? unë ajo Me mu? që e ka shfrytzu, Me po, mu? më kanë thonë opinionistat, edhe jo Për veç një, kabel? edhe jo veç një, Për kabel? po më kanë thonë Ja, mu, dy mu. opinionistet Mu, më kanë thonë, mu, ti. bravo Eliona që se ki shfrytzu, Mu. se ki mujt me shfrytzu. Ku? Për ku? Në prime Për marr shka? burri dhe për kablën tonë, që i Kishi na dalë dalim mas i prime. marrë, kishi dalë me Që i na kabel, dalim kishi prime. Po ti kishi dalë Çka me e ka kabel? fol po shallojnë. A më kanë thonë Lebe, opinionistat, po, ej. a më kanë thonë opinionistat, bravo të koftë që Ku se t'ka ki thonë? shfrytzu. Ja, ma Të thonë. dyja të më O, kanë ta të ka thonë. thonë lebe, mora me Ez, fol bre, këtë po fjalë, pa lesh shallojnë. ka fol. Por zotë le, mos e rritë e bëjt gabimin. Dyja Po, të më kanë Ti du të më thonë. thonë faleminderit si e fer, Jo, Valdrini unë të po kallzoj, tham- por që ata tha se je, tha, çka tha Valdrini? Tha, po më vjen keq Beni, ti Elion po tha brainwash, tha mundesh më ja bo tjetër ku në ju publikut edhe Unë brainwash kërkujnë e Ha. heq. Edhe tha, Unë brainwash Jo, kërkujnë e edhe heq, tha, Ludo. shkurt shqip, tha, të lutna tha, i na lodh me këto fake. Pe dishte ishte tha, qështë. Jo, me viktimizime, Jo, tha. edhe viktimiz, edhe veprat, edhe viktimizim. Okej, po unë ja thash edhe Hygertës që dash, edhe e Edhe tham, e ta thom mashtrimet, edhe ty. edhe mashtrimet. Mashtrime, Ai as ta edhe tha, nigrim nuk fal, ka ai ta pas tha, jo, mashtrime. Ai ta tha, i na lodha me mashtrimet e tua. Që njerëzit s'po di kush je, o ti. Po kush je ti? O burr, unë që 3 muj ditë që to jam me tash te jo po thuni Vallaj, njerëzit po pe din vjen kush keq. je. Që kjo që jam, jam. Që kjo që jam konë që të mrena Po ti që ja tre ktheve muj shokëve tu ditë, shpinën. jam prap, nuk ja u ktheva shpinën bre Ludo, po ju ma keni marrë që I ashtu. bonë, ju, jo ju, ata. Jo unë, ata. Jo, ju Se unë keni gjithmonë shpërlo. jam korë kundërshtare me ty. Edhe gjithmonë e kam mendimin tem se shumë e senet i ki tepru, i ki. I ki bo ma të madhe se janë, si pjesën e dashnis, si pjesën ato, po le ato malife, por zotë, kallzoj tjetër kuna. Mush mi kallzu tjetër kuna, jo mu se i kam 30 vjet karrierë, edhe e di se kush ka, çfarë mendimi ka. Ti thuj se dish me lit, du dish me ti me kësishne, me te pru senet, ata je maestro, por realitet o realitet, të lutna. Ai, be... O Ludo, pse nuk të në tru që jam si natyrë shumë e ndishme, vlla? E ndishme? Pse nuk të e ndishme dhe jam super emocionale. Amo ke ndishme që e ki? Që une e kum di që muj mu keq kuptu si viktimizim, une është një pjesë që une edhe që të mrena, shumë shpesh para se m'ja nis me kajt, kum thonë, o kam vjen inati se për një me po kuptona si një viktimizuse. Po ti realisht nuk e kupton që unë e pasha zotin e vuj me veten, okej? E vuj me veten. A di ku të shonë ty si person shumë i ftohtë? Se unë... A do më të kallzu, shumë i ftohtë. Se pse? Gabimi... Se unë e gjithë shka veç e ftohtë. Jo, jo, gabimin tam. Din aq mirë me sjell, në viktimizim edhe ja len atina. No. Edhe ai tjetër e nin vetën keq. Çka e është? Po. Ludo e përkundrazi unë ja thom dikujna. Unë ja thom. A mush më thon? Ej, sa herë kum kërku more unë falje këtu mrena. Asnjë prime nuk të ka po tu. Po zoti mos baj gare, vet Klodit, veç Klodit dy herë i kum kërku në prime falje. Unë s'e di. Edhe Benitës në prime i kum kërku falje. Edhe e dyta. Edhe mu, edhe plus që tu kërkim falje, mi keni marrë si dobësi, jo po del në prime po kërkon falje. Unë ja thom dikuj një fjale dhe në momentin që e shoh që dikush o ka preket, unë për një men ndina keq, nuk ndina keq veç për veten, po ndina keq edhe për personin kundër meje. Se unë nuk jom hi këtu me lëndu kërkon, okej? Edhe kur unë të thom ty mashtruse dhe e shoh që për një men e ka mërzitesh për atë fjalë. Njëjtë si edhe aty në vëdyve, që ju thash ju i kam leni me nën kuptu që ju koki kum fake. Edhe pova që për një me jom prek, unë jom di keq, pse se i kum bo ata më ndi keq, a jetu kuptu që shtu më funksionon truni, tash a juve ju pëlqen, a ju nuk kam çka me bo. Se me kun se e kam në dorë, unë isha kun që të dy ditë shumë mirë, po një jom kun shumë down. Qysh o mundshme, qysh o mundshme, ti, si person, e ki një zonë shumë të ult, kur është në favor tonin, e qartësh me njëherë edhe mos më konë ti korrekt, qartësh. Kur jam qartë? Sot në 10 herë në prime, veç sot ata përmen, ata thanë. Po normal se qartë në momentin që vjen me mbrujt moralin teme dhe vetën teme, ku dikush. Ej, unë e dola, do me thonë femën mashtruse e pest unë e që në kundër teje. Jo, unë e po të tham, kur të tham Aldrini mendimin e vetë, Dollë që ku dojke me fol, nuk e leshi me fol. Jo, dollë që ka fol ma shumë se unë, dollë që mu nuk më kalon me fol. Se sa herë që unë e kum po dish, unë shumë po sene kum pas me fol. Po të këshyre që, që, një me një, unë e të lam të islen. Të i kishit psikologji. Hajt, se më ki bo ti mu edhe psikologe pak. Unë ta njo ty me të vërtet, mos haro se unë të njo ma mirë se ti mendon. Unë se betohem. Pasha zoti nuk mundesh, o ludu ndoroste se një vetën një motet, dole ti me mjoftë. Por, kur se je, për shembull, shumë e çuditshme, do sene je, e çon zonin shumë të nalt, je shumë, do më thonë, nuk jep atë farë djenjen se ej, jam të të respektu bili fare, a i ki pak ma vjet, a kur të kthehet dikush ty, unë si 19 vjeçare. No, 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 a jam tha mun, ti je një 19 vjeçare, dhe unë e ktheva i perceptova fjalët e saj se unë kur në asnjë debat nuk e kum përdor moshën teme si mbrojtëse, okej? Ju jeni vetë ata që ma keni cek moshën mu vazhdimisht. Edhe ne po them. Unë kur Ne ti po nuk ju kum thonë, mos mu drejto, atë kum thonë, ty ludo najherë, mos mu drejto se jam 19 vjeçare, atë kum thonë najherë, jo, thjesht kum thonë ndo sene për një mem ka mungu eksperienca dhe ajo është një fakt që Valdrini qëndron. tha mjeshtri i mashtrimeve jone. Do më thonë e pasa po diçka, se di din me sjell situatën. Por se kur ti se din me sjell situatën, nuk din çto asnjë banor. Pavarësisht a je mirë a keq se din me sjell situatën e Që ljonë. ka hapet. Edhe e ki një farë mënyrë që e ban, që sa interesante bane tje. Na kesh shumë, por se e pa ki tër të për të vërtë, që shtë ke jo? O, Ludo, Ta ka normal. dhes, ta ka dhes, knena na gjush neve, jo keni kesh tha me mu. Kur kush s'pat kesh me ty? A pat kesh O dikush Ludo të jom me ta? prek, Me normal këtë që jom debat. prek Me, se me, mu ka me, do. me dodgjën, na s'kena kesh me ty. Jo. Na kena nuk kesh me ishte fjalë, se fare, thëjke. rrofshme. Okej, po ma Nuk keni ishte, jo. spjegu shumë, ama okej, qysh- po normal, a s'është, as kam drejt unë mu prek Jo, unë i najherë, a? shoh, qëre, me gjithë respektin që kam, njerëzit si ti, unë e kam Njerëzit pas si- rast tani jetë shumë. Çka Se- janë njerëz si unë, hajt, ma spjego Gomde, pak. njerëzit si ti se e kanë atë farë dijen me sjell situatën viktim edhe me të lanë ty fajtor pavarësisht a është ai fajtor, a je fajtor vet, ata te e din super mirë. Super mirë. Edhe të kam përcjell shumë, shumë debate, të kam përcjell shumë prime asane. Do me thonë, ajo forca jote, por mos kujto se që ajo mund është ti me gjithë lojtarët që të mrena. Mos kujto se kur më ki para me, mu më ki se ki Molabin, Hygertën, i ki do lojtarë tjerë. Do me thonë, kujto mirë me kanë do me lu qitë lojë, se njerëzit ta kuptojnë. Unë s'kam nevojë me thonë këshilla, por unë ta kam kuptu një sen. Ti din m'ja sjell njerëzve se s'ta merr mendja, edhe sjellësh si unë jam tash i viktim, unë jam të vujt, jo nuk jeni të vujt, po që shtu No. po shihesh be. Hej, Betohem zot okej, po. që shtu muna më Edhe po, po bile nëse gjykuna, gjykuna për ato që jam. Ludo, Cilën gjykon, unë po ta cilën tham me gjykon, plot sinceritet, nëse unë gjykuna për qëtë ndjeshmërinë, për qëto lot, atëherë gjykuna për një pjesë të karakterit Jo. tem. Që Po se kjo din me është te pru- Eliona, ama për se që din- kjo është Eliona dhe Eliona në shumë raste e ndin veten shumë Bra. ma keq për tjerët se për veten e vet, okej? Se unë me ofendu di shumë lehtë, edhe unë e di me nënshmu shumë lehtë, S'ki nevojë me po në ofendu. momentin që mu une ja thom dikuj Ma një ofendim o fjalë, qajo. në momentin Ma që ofendim o dikush qajo, për të betohem zot, ma mirë thujmë je majmun, sa e sjell situatën favor tonin, si për shembull sot me lot. A di çka bone ti sot me lot? Aty të jashtë, ku ke ma bone ti, ej Ludo, a din qysh, jo jeni të mu, jeni të më qitë mu si kështu e kështu e kështu, No. pshtine në seklete mu me gabimin tanë. No. Po që ta din ti mas mirë Veç ti. një sekond, Ludo, që kjo është një, nuk është okej as Po, sha pak. zotën Nuk po. është okej as pak, se përkundrazi unë në bisedën që e kena po sot jam kun shumë e sinqert. Jo Edhe ju sot, kur qëndroj kojte, aty me kojte, fjalëve. jo sot, kur Apo kojte. thu sot? Jo, kur kojte, dje, më fal, dje. Dje. Dje se kojte. Po e Ti çka qite atë mu, përziva unë ty Po aty ja, a? ti thoj jo. Jo, jo, përderisa bëhet fjalë për ty, normal që drejton aty edhe të thom, Ludo, a keni veten ngacmuar prej meje, po a jo? Jo. A Edhe kisha ti mujt me the rajt jo, po? e ti A the kisha jo, mujt unë me rajt jo, po? e ti dole sot në prime the niva veten siklet, Siklet, po qysh e po, nive veten po, siklet ja, përderisa ja, unë ja. nuk pas na ngacmu Ja, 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 ty. ta, ta, ta. Po s'ka marrë më nevojë me rajt, shit. Unë dikur, që shka kam po Po, që rajte pak. Jo, jo, jo. Që shka, bo, shka kam po në qëtë moment? Me të vërtet e niva veten surprise, thash, ë, pse ma tha? Por, për mos me qitë ty keq, e zbutova edhe bona kishi kaluse, por se kish pas një Klodi edhe Dolce edhe këto e banët madhe, ata banët madhe, Ludus ta ka përmend. E atu drejtova në ty pse e Amo, bone të që madhe. aty shihet dallimi në momentin- me mu e me no, ti që no. janë fair play. Veç një A sekond, ti se ke une po? situatën tënde, po ta përsëris prap, me kabëll, mu më kanë përgëzu opinionistat në Prime edhe më kanë thonë bravo të kuft Eliona që nuk e ki shfrytzu edhe pse si lojtare po ti ki mujt me shfrytëzove, marr, po shfrytzu. ti shfrytëzove. Po nuk e kum shfrytzu marr as edhe një A, grim, dole po ti marr Prime e e ki jo- marrë qashtu, ti e ki marrë qashtu, Ja ktheve Labinot Haxhi, Labinot Haxhiu një javë ka vujt, po që ata tha Ludo, mu tha u banën tha bashkë me ta, tha dhe qa që meq me tha e bon, ja pet situatën, tha mu ma kthej, unë e tha dola fajtor, tha No, ajo no, dur, no. tha, tha demek si, hej, unë s'kam faj, ti dole gabim, qëre, Elion. Jo, jo, jo. Ti Ludo, mundesh, unë e këta unë- njerëzi si ti, po me gjithë O, respektin. mos më thuj bre njerëzit po, si ti, se jo, unë jam Eliona. Okej, Eliona, ty, që, unë ta njoh shumë, se je, i ki ato senet e mira, na duhet mi do senet, unë e di, je e fort, dish më mbrojt. Je normal ki provoj ma shumë si 99%, 99 me 19 vjet. E ki pas rrezikin unë kur se kisha pas. Por unë nuk më më ta muhu do senet karakterit që te ti mu më çuditin. Okej, shumë mirë, nuk mundesh mi mohu, po Pjesën në e momentin, ftoft, po pjesën ti e ftoft, diskuton, unë e krejt keni veç ftoftësi nuk kam e, rana e keni vetes, pasha pjesë zotin. ftoft. Edhe uroj që dikur muj me kun e ftoft, kundrejt A do di kur o pjesa situata. jote e ftoft ma e madhja? Kur? Pjesa jote e ftoft ma e madhe më duket mu kur nuk e pranon gabimin dhe mundohesh me viktim dhe me sjellje më ta kthy ty edhe ti me një vjetën. O, Ludo, a Ta ja thash- ke bo këtë në dyve, non stop. Sa po ve sot, qysh qajshin, na ka bo tha budall, qysh na ka bo kështu, qysh dolën ty duhet këtu, si duta, s'dishin shka të fol. Veç një sekond, Si po duhet? normal që ju konvenon në këtë pikë me kundërshtu Elionën. Okej. Se nuk u kon Eliona ajo që ja ka nis mi kundërshtu Eliona përkundrazi, jo që po thuni për të tërta Eliona përkundrazi që dy ditë nuk u kon mirë, okej? Se ka një veten po vjen për një me keq, shumë po vjen keq, keq. se pse me ndiu në veten fajt që kum shku në finale para dy shokëve të mi, pse mu më ka zgjedh publiku, nuk e kum zgjedh veten, edhe prapë e kum ndi veten keq, pse tu ja ngu juve budallaqet. A keni i dhomën rrethime shka më thash? Thash ja uroj, thash ja uroj, thash fitoren, e ka meritu. Thash ka pas raste edhe mu thash kum ka surprizu mas shumë ti, thash te rasti dojs vet, thash u kallzu, thash shumë e fort. Thash unë nashta çashtu s'kisha mujt. Edhe më fal, ajo kompliment shumë i madh. Po, edhe e vlerësova. Okej, amo, por se qëta ti duhet me ndryshu në jetë tome, pavarësisht ta fiton a s'fiton big, është në vlla ka njerë mu ul me thonë, fal marë, po Unë pas na bo shtu gabim, edhe unë, a jo? O Lutu, kjo është pjesa... E me një, unë vetën keq. Kjo është pjesa... Kjo manipulim, manipulim, kjo manipulim, a di çfarë manipulimi jo? Shumë manipulim i ftoft, edhe shumë një manipulim psikologjike, se gjithmonë unë jam viktima, ti du ti e gabim. O Lutu, veç një sekund. Unë më Benitës... 100 herë. E ke qitë për shama qikën, se ajo kishë është gabim, a ti të vujt pisojna, a ty në rregull. E kur kom thonë që jam të vujt për Benitës? Jo të vujt, a Kur e kom thonë, ani pra mos percepto Po, jo fjalë gabushme, se ti ki qef me shtu. Jo të vujt, po kishi Qëton, sot të të lanë ti ki qef me shtu. Tu ka gjujt ashtu, ti ki pas, do më thonë, po Benita bile u konë një pi banorës se s'tu ka frigu, do më thonë, e ka pas atë guxim mu të gjujt, tjerët kanë pas si favor edhe jo kështu kështu, edhe kanë këshyr interesin e vetë. Në rregull, vazhdojna. Benita ka kalu. Edhe kur ja ka nisë banorët mos me më kundërshtu, në momentin që unë jam shpall finaliste. A di për shka? Për shka se janë tu që Eliona pjo merr fitore. Qa ashtu? E. Okej. Shumë faleminderit që për pranon qëto. Po, po, Edhe po. kush ja ka kthy shpinën kujt në këtë rast? Po, po, gob. Jo, jo. Kur i shpall finaliste, i ka ra zhetoni shumë lojtarëve, se unë kur kunë së të kukë në du të mi dhonë gaz. Edhe kanë kuptu se ej, tash ti treshi për sheshi. Jo më theshi treshi, jo unë tutna pi treshit për sheshit. Qysh mu tut unë pi treshit për sheshit se njani pi tenit mund të fitu çmimin. Mos harro, a pas në shkur finale? A je dakord? Po. O sukses. Po. Po, po. Alo veç njani mund të fitu. Do me thonë, që se ti e fiton, këta dy, ose unë, kur s'kena ma pajtu, si të mos të dy, kanë me thonë, njajtin mendim që që kanë shtashti shtu mrena, kanë me pas jashtë herë 100 herë ma shumë, kanë me thonë, na ja banum, na kështu, na kështu, na kështu, mos harro. Unë mendoj sidomos Me gjithë zemër s'kanë me ta dhënë Unë fitore. mendoj Ku? bash në zemër, unë mendoj bash në momentin që këta dy kanë me dal jashtë, kanë me kuptu a i ka shfrytzu Eliona, a u konë shoqe e keqe, edhe kanë me pa kush ka përfitu prej A kujt, shkove në finale? edhe kanë me pa kush e meriton çka. A shkove në finale? Edhe veç një sekond, nëse unë isha konë qaq shoqe fake, ose qaq fake që shpo thuni ju, atëherë pse publiku më ka votu mu për finale? Edhe ne po tham, vlerat i kise i meriton. Nona eme tha shumë qike mirë. I kisa në të mira, unë s'po tham, po na kurkursi na perfekt, E tha? por, po tha, Sekond. Unë thash, na kurkursi, po e kini sjellje se mu s'u pëlqen, edhe ta kam Po përcjellë. normal se s'pëlqen se je kundërshtar Edhe jemi. një sen, edhe një sen, ta dim qartë. Unë jam shumë i kënaqshëm, edhe shumë i gëzueshëm se ka ndodhur që kjo në mënyrë ndryshe se keni shku treshi për sheshin finale, jo direkt. Tashti se s'keni shku direkt, e kam kuptu diçka, se asnjoni tjetrit s'ka qef m'ja dhon çmimin. Okej, po veç një As s'ka sekond. qef me po para vetë. Ludo, në momentin që unë e mbri A finalen. je dakord? Në momentin A je që- dakord me shta? Po, është shumë okej. A ti ishe shku kështu, ishte kuptu nashta jashtë bigut. Tash në big e kena kuptu sot e dje, se shoqënia juaj u kon, më falë se po tham, shoqëni interes. Su kun as edhe një grim shoqëni interes, përkundrazi. Okej, atëherë pse u prish? Përkundrazi, se me pas kun shoqëni interes, Atëherë pse u prish? me pas kun shoqëni interes, pse kishim bu naj loj bashk, kishim bu, për shkak keq kuptimeve, unë e prapë e thom. Gjë, gjë. Unë nuk mendoj që na e kena pas shoqëni fake. A do më të kallëzu diçka? Jo, ti Jo, që mundesh të me kallëzu, jo, të kallëzu. kallëzoj logjikën. Që se unë e ti edhe, hajde, unë e ti edhe Klodi, ja, hajde për bajmë kështu ndryshe. Jo, treja keni nisë pi fillim, të e dakord? Edhe ju ka pëlqy muhabeti, ju ka pëlqy shoqënia. Por, Po. te e prishmja, A kena bu strategji Jo, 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 bashk? këtë A drejtë. kena bu strategji Po, po, bashk? Jo. A kena bu loj bashk? Jo. Tash Çka ta na ka kallëzoj, lidh si tu neve? Neve na ka lidh muhabetet edhe Okej. momentet. A ki ti një shoqe të mirë në Gjermani? Dy, po. Se i don shumë. Po, Nesër mu prish me to. po. A fol ti keq? Për to? Jo. A ja gëzohesh me pas sukses? Po. Okej. Që dallimi real e dallimi fake. Pse kush këta- foli për kon keq? Po qysh ta ta kthyn shpinën, ti tha jeni fake, ai tjetri tha më ka manipulu, ky tjetri tha më ka shfryzu, ky tjetri tha spotlight, çka s'keni thonë? Do më thonë, shoqënia juaj u E tregu po dje që kjo, fake. jo, veç një sekond, që kjo është një gjë që rrjedh, janë dyshime ose akuza që rrjedhin pe emocioneve, cilën unë e muj me fol për vete se ka ju kanë rrjedh aty ve atu fjalë, Falti, para duhesh një mi milion fol, njerëzve i tha fake. duhesh mi fol, Ju shoh duhesh juve mi si fol. fake. A i thosh ti shoqës tonë në Gjermani kur prishesh fake? E kum thonë Ludo, e kum thonë në dark, e kum thonë, Po. edhe prap dola para 1 milion shikuesve, që shpo thu edhe vet, para 1 milion shikuesve edhe thash, ndashti për një me që ajo nuk u kun okej, mi u drejtu edhe me thonë jeni fake. Amo, që për një me që ashtu jom di në ato momente, jom di pse se mu ka duk, që në momente që unë e mbriva finalen, këta ma këthyn shpinën, vla, e këta pe thujnë të kundërtën. Okej. Tash ti, veç një sekund, lutë, në momente që Se, ti po që se shoqënia ju ju kon fake. ti e ki përjetu Që vet, se pe anës teme su kun kur gjo Shoqënia fake, kon pe fake. anës teme Te kur gjo su prishmja, kun fake. te suksesi shit, ej, Edhe një veç një shok i sekund, mirë, ngom diçka, Ludo, një shok veç i- një sen po Pa, du pa, me se s'do. thonë, a ki mrin finale ti vet? Para tjerve, po. Në momentin që ti je hin finale, okej? Unë e po foli për vete se ti kështu ashtu mi kundërshton mendimet. Unë në momentin që jam hin finale, a kum pas unë nevoj, a kum pas unë nevoj mu kap me tjertë, apo tjertë mu kap me mu si finaliste për me mri finalen? Ata u dash më kap me ty, për shembull. E pse tash te ju po mundohi me kthy thu se une ja u kthejva shpinën, une jam ajo që i nisi debatet, kur realisht une nuk jam kon ajo që i nisi debatet. Kur pjesa e... Që jo, unë jam të une jam tregu e dobt, emocionalisht, po jam tregu e dobt, edhe për një me që ato opinionet opinionista nuk i ku marrë personale, po i ku marrë ma shumë si këshill. Okej. Okej? Po treshi për sheshi, që se kon real, shoqëni e vërtet, që po thoni jo, nuk kish guxu, që ta tha dhe Leonora, tha kini habit, se do më thonë ajo kon supportja ma madhe a treshit për sheshi. Ja u tha djemve. Respekt, në gëm. Supportja ma madhe. Nuk ma tha mu, ja u tha djemve. Ju ka desht mas shumti, ju ka, do më thonë, vlerësu mas shumti, mu ka gjujt mu bi 10-20 herë kuna juve, tha sot, tha më kini habit, se kisha prit për juve se do të që kjo. Do më thonë, shoqënia juj, po vjen shumë keq, ka qenë pi fillimit të në sot interes. Prej anës e Si Leonës cilin interes nuk u me kon fake. Po ta qita pyetjen, nëse ti me dy shoqet tua prishesh a fol keq. Jo pra. Okej, pse e bën këtë? Ose ti. Po, në momentin që e kini debat me dikon edhe ja nis edhe me emocione, vjen edhe presioni prej tjeve, është shumë normale që mundet Edhe me që të shit kjo një bëjka fjalë. presioni- Edhe që tu sene, veç që Presioni sekond, për tjetër s'ka ardhur. që tu asnjë sen nuk e kena fol për një një tjetrin që nuk mundet mos qaru. Ku ka presioni për tjetër? Asnjë gjë. O Ludo, krejt keni këcy more mi kry, krejt më keni Ai ka këcy mi thënë- kry, te ja u ki kthy shpinën, te ja u ki kthy shpinën, te ja u ki kthy Jo, shpinën. më fal, më fal veç. Krejt që tu Se- sene mi jo, keni fal. thonë jo mu. Unë e Ajo thash. është presion. Jo, jo, qat, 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 po që, dhe Klodi vetë e vërteton se ku janë kon nominim Klodi me mu bashk, që atyve që ka nis loja ju jeni kon më të ftohtë se ai. Po, e, Gaj, Klodi, si keni mu? Klodi e ka thonë për lëndrimin e mu, e dulë sot tu e thonë veç për mu. Tash ti, Edhe ne Ku po është tham, këtu, ani e, mrejku, ku qëndron po e ne po ju tham, vërteta? Shoqënia juj, s'ka kurrë pa logjike, ka qenë si cilin interes, në ego të vet, si cilin e ka bo për ego në vet, i ka konvenu, ka thonë me nejt me lodrimin shkon ma mirë, por në fund ditës jo nuk jeni shoqëni real, por jeni shoqëni interes, sa ma shku ma larg edhe në rregull. Po jo kur unë s'keni mendoj vërtet- sa real e sa fake i na kunën në shoqëni Po, shihet jashtë. Finale për shihet, në fund. Shihet jashtë. Qofse shoqënia juj u kon real, s'ka guxu me ndodhë qëto 2-3 ditë çka ka ndodhë. Harroje. Ata ta thot çdo njeri. Ja keni kthy si cili, si cili të shpinën me një mënyrë shumë, shumë, shumë interesant. Jeni fake. Kur ti sot aty çka thua? Ludo, Lutrim, unë ti jam ki më kesh, ki kesh kur dolgje, më ka domethënë pasa ofendu ti ki kesh. O, Ludo, Ti prej thoe. qasaj gjaje jam prek, po. Po je pre, okej, në rregull. Atë shoqënia juj nuk është, nuk u ka. Mës me kon, mës me pa kon real, për kundraze nuk isha prek, nëse se shkon qaq real. Nëse nuk i kisha vlerësu, nuk isha prek. Edhe nëse nuk i kisha vlerësu, realisht nuk isha prek edhe prej gjanave të vogla që i thonë. Po edhe ai ke reagim se jom prek, edhe jom sqaru. Jom sqaru tash ti se këta e Valla, jo, valla, vendosin qet, jo, jo, me qet. përdor si argument prap. Po ti mu fake, Ajo nga është si një milion përfitim. vetëve, unë zor problemin atë një me sharë. Po, e mendon ti sqaru, që me me sqaru. qato dyshime që janë hidh kundër, do me thonë këta kanë desh me qytë mu reale? Jo, E, këta, tutna pra. këta kanë der, këta të dytë janë çudit me sjelljen tonë, jo une. Okej, unë nuk kom pas drejt mu çudit me sjelljen e Okej, Po, çata dikujna. do të thonë, ju shoqënia Okej. juj. Nuk Unë vlerësohet- prap nuk mendoj që shoqënia jonë, sidomos prej anës teme, Ani unë nuk për muj me shoqëria fol me në emën tjetër. A, për tjerëve, shoqëria me tjetër. nuk u kun fake, të shkun aq fake, nuk ishin prek. Edhe po vjen keq, në finale. Shoqënia vërtet, kur të prishet shihet a u kon shoqënia vërtet ajo. Ti mundesh mu prish. Okej, po nesër. ti, Hyki, ti a je që dakord dash ti? me qitë biset, më the mu fake, i the Jo, ti lëndrimit fake, Jo, i të the tre. Klodit Të tre, fake. Shoqënia ju nuk besoj se ka qenë qaq e vërtet që shihet jashtë. Hyki, lutna veç kallxo. Ti e kini shoqe që 10 vjet. Edhe prishi. A shkon ti fol keq për ta dhe ja ngul thikën ose fol fake, e ka qenë Ja. fake? A? Ja. Prishesh? E je dakord. Po qoftë se ti fol keq për ta, kur shoqënia juj s'u kon e vërtet, por u kon interes. E vërtet. Fal, sa do të më ta thonë. Kur sen tjetër? Jo, mua më bëri përshtypje vetëm.